Shtyrjen me 6 ditë raundit të parë të votimit për presidentin e ri të vendit, socialistët e konsiderojnë të mjaftueshme për një dialog të hapur dhe konstruktiv. Nga Fieri, ku mori pjesë në një ceremoni për nderimin e dëshmorëve, kreu i grupit parlamentar socialista Oland Balla, theksoi edhe njëherë se dialogu do të jetë transparent me tre grupet parlamentare të opozitës, duke mbyllur edhe njëherë çdo hapësirë për dialog me ish kryeministrin Berisha. Unë besoj që koha është e mjaftueshme deri në 16 maj. Me premisën e mirë të nisur dje në konferencën e kryetarëve për një dialog të hapur, transparent, konstruktiv me të tre grupe parlamentare të opozitës për t'i dhënë Shqipërisë një president të gjithë shqiptarëve. Balla shigjetoi sërish Ilirmetën duke cilësuar atë presidentin më të keq në 30 vite. Një president nga opozita, sigurisht ishte Ilirmeta, ishte zgjidhja më e gabuar. Sigur se ne kemi thënë që ne nuk duam një president nga Partia Socialiste. Besoj që i keni ndjekur dhe sondazhet që janë zhvilluar, një president që ishte udhëheqës një prej partive të opozitës, ishte president më i keq 30 vite. 13 vjet pas vrasjes ish deputetit socialist Fatmir Gjindi, kreu i grupit tha se pret që institucionet legjislatuese të bëjnë detyrën e tyre për zbardhjen e krimit. Ende besojmë që drejtësia, natyrshëm në bashkëpunim edhe me policinë e shtetit, të hedhin dritë mbi një vrasje e cila ende është pa zbuluar dhe autorët e këtij krimi makabër nuk janë vendosur ende para drejtësisë. Përgjësia rritet ndaj atyre që duhet bëjnë detyrën për ta zbardhur këtë krim. I shoqëruar nga kryebashkiaku i Fierit Armando Subashi dhe deputet të zonës, Taulant Balla zhvilloi homazhe në varezat e dëshmorëve në Fier me rastin e 5 majit.